Ju takoni më shumë se unë, qytetar. Unë nuk gjej një të vetëm, që të mos pyes se çfarë po bëni. Unë nuk gjej një të vetëm, që të mos thotë se ne tek ju e kemi shpresën. Unë nuk gjej një të vetëm, që të mos thotë se protesta dhe vetëm protesta mund të shpëtoj shqiptarët nga ky regjim. Situata është dëshpruese dhe do përkeqësohet dhe me këtë në rrafshin moral dhe gjithanshëm në qoftë se ne nuk arrim të dëshmojmë para shqiptarëve se në misionin ton nuk kemi të ndalur. Koha ka kaluar, jo po vjen. Koha e protestave të fuqishme dhe të gjithanshme po kalon. Çdo ditë është humbje. Çdo demokrat, çdo drejtues duhet të bëjë gjithçka për të motivuar, për të mobilizuar Partinë Demokratike në radh parë, e cila duhet të ngrihet në nivelin e temperaturave të larta që ekzistojnë tek qytetarët, urrejtjes madhe që kanë qytetarët dhe pakënaqësisë jashtëzakonshme për këtë qeveri. Duhet të kalojmë në forma të shumë llojta, qendrese, revolte, kryengritje paqësore. Greva, greva dhe vetëm greva është përgjigja ndaj kësaj qeverie. Tani mbledhin para nga familje dhe nxënësit për transportin, kurse vetë na udhëton me avion në dispozicion. Na sistemohet në hotele me 3.000 dolar, me 2.700 dolar, dhoma, nata, dhe jo vetëm, po me gjithë delegacionin këy. Kjo vjesht duhet jetë vjeshta e protestave ose pranvera e demokracisë, kjo vjesht. Njerëzit janë të gatshëm, presin vetëm mobilizim. Ata mobilizohen kur të na besojnë, kur të besojnë se ne e kemi me seriozitetin më të madh këtë betejë. Një formë tjetër dhe kryesore mbetet protesta e qëndrueshme e vazhdueshme, por shumë llojshmëria e protestave duhet të jetë objektivi ynë madhor. Fronti pra për shpëtimin e Shqipërisë do zgjerohet me sindikatat, do zgjerohet me forca tjera politike, do bashkëpunohet ngushtësisht me Partinë e Lirisë dhe çdo parti tjetër që është e vendosur të angazhohet në një lëvizje në mbrojtje të interesit kombëtar të shqiptarëve, në mbrojtje të interesave direkt qytetarëve shqiptarë, në mbrojtje të demokracisë shqiptare.